Altin, dita sa dhe protestave, dita 11, çfarë simbolike ka kjo ditë sot? Mendoj që ka dy simbolika të mëdha, një simbolikë historike, lidhjes për Izraelit, por ka dhe simbolikën e vazhdimësisë së një proteste të palodhur që është në rritje, sepse sot njerëzit shkojnë drejt te Hotel Dajti. Çka do thotë që pak nga pak bulevardi po mbushet plot, shoqëria po hyn në një fazë, si më thon, mos pajtimit plot me rutinën, me këto, dhe do patjetër një ndryshim. Dhe nëse kryeministri luan me kartën e lodhjes, ka përshtypjen se ka pak gabim, se më e mundshme është të lodhet një njeri politikisht sesa të lodhet një popull, që unë pres që kjo mund të marrë akoma dhe mund të thirrë akoma shumë njerëz nga gjitha trevat, nga diaspora, në mënyrë që të vijë realisht ndryshimi që pritet. Atëherë ju nga të parë që keni filluar kërkesën për ndryshim. Po s'kam ne merit për këtë, kjo është detyra e çdo aktivisti, njeriu të angazhuar. E vërteta është që sidomos në rastet kur ka pasur grabitje kështu masive, grabitje masive të pronës, unë për veten time e kam konsideruar një gjë të pakapërcyeshme. Kështu që sa më e madhe të jetë vjedhja, aq më e madhe duhet rezistenca. Dhe tani ka ardhur pika përballës finale ku populli thotë stop tani. Ju sini më ngjoj as qeverisë një asgjë. Tani do e marrim ne fatin tonë në dorë dhe është kjo që po ndodh. Kjo sigurisht që është mirë të mbyllet me kaq dhe mos shkojmë në tutje, sepse keni parasysh shoqëria shqiptare është e mbushur me konfliktualitet dhe ka nevojë për rend. Dhe momentin që ne duam të ketë rend, duam një kryeminist që të marrë përgjegjësi dhe të japi dorëheqje. Përndryshe pastaj kjo vetëm akumulon në mlefin dhe mlefi përveç se shfryhet këtu në kryeministri, mund të shfryhet edhe horizontalisht mes njerëzve. Pra kjo është e rrezikshme se krijon destabilitet. Pra ne them që gjithë kjo energji ka nevojë që të kanalizohen. Po. Atëherë kemi zgjidhje formale të gjithë kësaj proteste të madhe. Dorëheqja kryeministit, nuk ka asnjë zgjidhje tjetër. Vetëm kjo. Kjo nuk ka për të zgjidhur atë tranzicion politik që Shqipëria është. Por ama do japi një sens gjithë kësaj energjie dhe kjo energji do konsiderohet e shfryrë në mënyrë racionale, pra ka përdorur një ndryshim thelbësor dhe i ka hapur rrugën disa ndryshimeve tjera. Mos mendojmë që gjëra mbyllet me dorëheqjen e kryeministit. Ka një arsye sot për mos të protestuar shqiptarët? Një arsye për të mos protestuar? Për mos protestuar. Ja, nuk ka. Është vështirë. Ke mesazh për qytetarët? Për ata që s'ka mundur të vinë sot shesh. Shiko, kjo është një protestë horizontale që njerëzit kryesisht incentivojnë, bindin, frymëzojnë njëri tjetrin. Dhe nuk parapresi kështu që t'i frymëzojnë njëri nga lart si një autoritet mitologjik apo një autoritet politik apo një autoritet civil. Ata duan thjesht të jenë afër njëri tjetrit, solidar dhe të arrijnë atë qëllim përbashkët që është dorëheqja e kryeministit. Pra një mospajtimi plot me gjën ekzistuese. Deri çfarë orë rrin qytetarët, pse nuk duan të largohen? Sepse duan ndryshim. Deri natën vonë. Deri 11-12, po çdo natë. A mendon se do vi dita që nëse kryeministri sjell dorëheqjen të rrin këtu natën ditën 24 orë? Mund të vijë çdo gjë, por ta garantoj unë që për shkallëzimi, si e kuptoj unë, për shkallëzimi nuk ka për të ardhur nga kryeministria, por ka për të ardhur nga mjediset tjera në periferitë shoqërisë, aty ku janë konfliktet dhe ku njerëzit e kuptojnë që tani ka ardhur momenti që mos ketë bindje më, sepse është e padurueshme situata. Nuk ka për të ndodhur mendoj këtu për shkallëzimin, do ndodhi në periferi. Kjo është ideja ime. Për rrjollin, çfarë mendimi keni? Mali atje, muri atje është ngritur, është bërë me beton. Unë mendoj që siç mora vesh sot që kryetaria e bashkisë pas ka pezulluar gjithë lejet e ndërtimit në Vlorë, unë mendoj që në rang kombëtar një nga vendimarrjet e para që duhet marrë, duhet bërë një moratorium i plot dhe ndalimi çdo ndërtimi që është bërë në Shqipëri, sepse ne jemi të zhytur në mafjen e ndërtimit, në absurditetin e qarkullimit para spisët dhe nuk mund të vazhdojmë më kështu, sepse nuk mund të jesh i qetë kur ti kalon dhe shef i kull 104 që ndërtohet para syve tu, të cilën ti as nëndër nuk e blen dot. Pra kjo është vetë një formë dhune. Zaton edhe pronë publike. Zaton pronën, qendrifikon, rrit çmimet, merr hapësirë publike, ndot ka gjithë shqip. Atëherë protesta këtu ka paralajmëruar një protestë në rrjoll të shtunën. Mendoj që në çdo zonë ku ka komunitete të
cila mënyrë të padrejtë u janë marrë pronat, u janë bërë padrejtësia dhe gjërat, duhet të reagojnë dhe të kërkojnë drejtësi.